Sot data 6 maj, muajit maj 2026, jena në Istog, vendlindjen e Selman Kadriut. Te Haxhi Skenderi. Haxhi Skenderi më ka bo nder, ka pas një 600 vetë për iftar, e më ka thirrë mu Prishtinës. Tash këtë po shkon Qabe për zdyr, me djalin e vet, e ku marrë me herë maketën jaranin tem prej Lozitës, Kijevës, m'ja bo paraj. Haxhi Skender, Allahu ja mundësoftë me shku, me kry ibadetet, edhe ja pranoftë haxhin. E lutnu edhe për neve atje. Edhe selam te burri pejgamberit e çdo kohë. E Zot do bereqet se s'po na lëshojnë pa drekë. Allahu të shpërbleftë, Haxhi. Zoti dhashtë bereqet. Bereqet paçit, Allahu ju shpërbleftë. Sot data 6 maj, muajit maj 2026, jena në Istog, vendlindjen e Selman Kadriut. Te Haxhi Skenderi. Haxhi Skenderi më ka bo nder, ka pas një 600 vetë për iftar, e më ka thirrë mu Prishtinës. Tash këtë po shkon Qabe për zdyr, me djalin e vet, e ku marrë me herë maketën jaranin tem prej Lozitës, Kijevës, m'ja bo paraj. Haxhi Skender, Allahu ja mundësoftë me shku, me kry ibadetet, edhe ja pranoftë haxhin. E lutnu edhe për neve atje. Edhe selam te burri pejgamberit e çdo kohë. E Zot do bereqet se s'po na lëshojnë pa drekë. Allahu të shpërbleftë, Haxhi. Zoti dhashtë bereqet. Bereqet paçit, Allahu ju shpërbleftë.